kërë themi Kosovë, rëkëthejmë në prapë të euro se është pare jonë zërtarë. Mjë, Mjështë, në të produkturit e këtima, më është dhe, dhe raci, si, por Albin Kurti, që fa përësje do të si e nësër, do t'le qak? Unë besoj që temë diskutimit do t'jetë plani sekuencimit, për cilin Kosova ka insistu në vazhdimësi. Tash e një vjetë, Kosova po insiston në një plan të sekuencimit për zbatim të marveshjes bazë ose dokumentit Franko-Gjerman dhe aniksit të urit dhe ka pasë po sinjale dhe nga zëvënës kryministri uh, Besnik Bislimi, në disa takimi që ka pasë po dhe me Zotin Lajshak, që përpunohet në adritim, në endë nuk po dim a ka një plan të til, dhe se si do të zbatohen këto dy domene. Do të ishte mirë që të kishim transparentës mesër në nga Zotin Lajshak, dhe të dhjetë qartë se që ka përdo, Po natërështë, edhe nga Zotin Lajshak, edhe nga Zotin Kurti, se që ka përdo po edhe me fatin ati draft statutit për asasionin e... Në kërështë që farë do ndodhë nesër rrëtha statutit asasionit? Ka këndërshimi juaj. Uh, A është një ditë kritike? Unë bësë që është një ditë kritike, sepse ka pas disa zhvillime interesante para vitit të ri në, në raport me asociacionën e komunat me shumit sërbe. Ka qenë delirata, zotit Lejqa, ku thotë që kjo është që është, që është purë e puro e brendshme e Kosovës. Dhe kemi pasë reagimin e kryminisit Kosovës, Kosovës në Facebook me një shkrim, ku thotë që ajë do të përgadis një dokument zbashku me dy ministrat e ti, Zotin Rashqic dhe Zotin Krasnici të përshqitit lokal, kështu që unë përres që nesër të qartësohet kjo, a do të kemi atë draft statutin që ka qarkullu tash e mbi 6 muaj në opinionin Kosovar, që enda nuk e kemi po atë draftin në apo do të kemi një dokument që kryministri ka dhënë zotim në Facebook me shkrim para do të strëtë një djetor 2023 dhe aty pasaj do shohim se qfar skenari do të zbatohet në drejtim të zbatimit ose jo të komplet dokumentit. A mund të befasaj, zhëtë të kurtinit e në leqak, duke ja propozuar një draft? Nuk kam informacionet të tila, do të ishte befasih, natyrisht, dhe unë bësoj që do të ishte befasih i mirë, pse jo? Nëse Kosova ka rritë me përgatit një draft të tila, do të ishte një hap para i Kosovës në drejtim të zbatimit të asociacionit të komunat më shumë. Së vre, mos haroni se kërë ministri, kur ka pranuar dokumentin, që nuk është publik, draftin, ai pa thënë atë ditë që ka deponuar edhe dyko 5-6 komente në bia dokument, e cilat ne endës si kemi po asë komente të Kosovës. Kështu që unë edhe atëherë e kam konsideruar që Kosova nuk ka pranu asociacion komunor me shumit sërbe, nuk ka dhën pëlqimin për dokumentin draft statutin, ka thënë që e kemi pranuar, por kemi deponuar komendet, dhe nesër unë pres qartësi maksimale për këtë situatë në mënyrë që shkohet dherin në qëshorë. Pas qëshorit, unë menoj që situatat do të, të dryshoj. A mund të ka ndonje efekt, ndonje zhvillim, derin që shohur që të përfundohet të të arreje derin e pik? Nëse Serbia është e gashme për të zbatuar planin Franko-Gjerman dhe aneksin e orin në, ori, në mënyrë të sekuencuar, koherente dhe me një uh, dokument të shtrirë nga e para deri të fundit, unë besoj që mund të kemi rezultate konkrete në dretim të zbatimit planit Franko-Gjerman dhe nëzjerje së njojes de facto nga Serbia. Ajo ja